Përshëndetje gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ në Report Televizion. Do ndalemi fillimisht të titujt. Revista Italiane kaloi natën e parë në burgun e Fierit, i dënuar me një vit për kallëzim të rrem. Pedorzimi nuk i dha kohë mbrojtjes të kërkonte dënim alternativ, ende pa dalë urdhri ekzekutimit për burgim, por do presi zbardhjen e vendimit për rekurs. Berisha kërkon mosbindje civile dhe e lë të deleguar nderi për fushatën në Elbasan. Kryeministri Edi Rama ju dha çmimi global për udhëheqjen e KAM në aktivitetin organizuar në SBA për vlerësimin e Shqipërisë në strehimin e hebrejve, nga ku u shpreh edhe një herë qëndrimin krah Izraelit në luftën me Hamasin. Tehrani ka bërë me dije se do të nisë dërgimin e trupave në Liban pas vrasjes nga Izraeli të liderit të Hezbollahut Hasan Nasrallah gjatë bastisjes së dieshme në Beirut. Sipas autoriteteve libaneze, sulmi shkaktoi 11 të vdekur dhe 108 të plagosur. Parat jashtë bankave u rritën me 150 milion euro në 8 muaj dhe shkaku sipas qeverisë shihet që nga kultura për të paguar me lek në dorë dhe deri tek pastrimi i parave dhe informaliteti. Në 2026 pritet të caktohet një tavan për pagesat kesh të qytetarëve. Vendi ynë është kthyer në destinacion edhe për shërbime shëndetësore, kryesisht për ndërhyrjet dentare dhe estetike. Vincenzo dhe Antonio kanë zgjedhur Tiranën për të bërë transplantin e flokëve me vlerësimet për stafin profesionist dhe çmime të mira. Skandali i onkologjikut ka shërbyer si leksion për të rregulluar marrëdhëniet e publik-privat, thot kryeministri Rama. Sipas tij, vitet e fundit ka ndryshime pozitive, ndërsa dhe mjeku Kita Sallabanda thot se spitalet në Tiranë kanë pak ndryshim nga ato të Europës. Dy golat e parë të kapitenit Martinez në këtë kampionat rikthyen Interin tek fitore. Zicalti mposhtën 2-3 Udinezen pa kor pasi Milani ja doli me rezultatin 3-0 kundër Leçes. Në Premier League, Manchester City u ndal nga Newcastle.